jeni me lajmet qendrore në Tribuna Channel. Me ju sonte Lerek Sylmeta. Të ndëruar shikues, përshëndetje, ky është edicioni informativ i lajmeve qendrore në Tribuna Channel. Fillimisht ju njohim me kryetitujt e këtij edicioni. Ende s'ka raport për liberalizimin e vizave, Komisioni Evropian mund të dalë me kërkesa të reja. LDK kundërshtoi Mustafën e lërë me faqin, me Imli Krasniqi flet për dialogun dhe përfaqësimin në Bruxelles. Kriza në Telekom, kuvendi gatshëm për të dhënë kontributin. Dënimi i AKP-s për Elkos, Ramiz Kelmendi thot se po shantazhohet. Megjithse në muajin qershor ishte pritur një raport për Kosovën nga Komisioni Evropian, kjo nuk ndodhi. Pas 3 vjetësh përpjekje për liberalizimin e vizave, sërish Kosova nuk ka një përgjigje konkrete. Nga njohës të marrëdhënieve ndërkombëtare dhe nga shoqëria civile, thuhet se në korrik do të ketë një raport, por që do të jetë i balancuar. Pas 3 vjetësh debatet ashpra brenda dhe jashtë parlamentit, njëri ndër dy kushtet e fundit për liberalizimin e vizave u plotësua me nënshkrimin e demarkacionit me Malin e Zi. Si rrëdhoi Kosovës si mbeti dhe kushti i fundit për të përmbushur luftimi, korrupsioni dhe krimi të organizuar. Sa i përket kësaj pike, duke që akoma BE nuk është plotësisht e bindur me reformat në këtë drejtim, duke shtyrë disa herë raportin rreth liberalizimit të vizave. Gjunsi i marrëdhënieve ndërkombëtare Dorajeti Meri tha për Tribuna Channel se liberalizimi i vizave mund të shihet dhe si një avancim i pozicionit të Kosovës. I Meri tha se edhe nëse shkruhet ky raport pozitiv, do të jetë shumë i balancuar dhe me kërkesa të reja. Prandaj nëse do të kemi eventualisht një raport pozitiv, do të bëj mbi dy premisa thelbësore. Para, arritjet e Kosovës që deri diku mund të themi se janë të plotësuar, diskutuash me mbetet të luftimi i krimit të organizuar, dhe e dyta, përkatësisht premisa, dytë mbetet nevoja që Bashkimi Evropian të procedojë me tutje për liberalizimin e vizave për Kosovën, pasi nëse shtyhet, kam dronë se mund të shtyhen deri një fat të pasaktuar. Nëse mund të ketë raport, mendoj se të dihet i balancuar, pra nëse eventualisht nëse hym në analizën çfarë ose predikimin çfarë mund të ketë raport, çfarë përbërim mund të ketë raporti, nëse Bashkimi Evropian mund të jep një rekomandim të vizave me disa kritere eventuale, të cilat duhet të plotësohen deri në momentin final. Ndërsa Gersi Gashi, hulumtuesi politikave në D4D, theksoi se institucionet shtetërore duhet të jenë të kujdesshëm të mos japin shumë data. Bashkimi Evropian do të paraqiste një rrugë të re për Kosovën prapse prap, pasi që janë disa hapa të tjerë që duhet të plotësuar dhe ju domosdoshmërisht në momentin e një vendimi pozitiv do të thotë që kemi me pas liberalizim. A mendoni edhe nëse ka një raport pozitiv, a ka mundësi që brenda këtij 6 muajori, pra fundi i 2018-s, ketë mundësi që qytetarët e Kosovës të vitin lirshëm, apo mund të shemë të i procedura, të vishim të ta shkon shpak më vonë? Proceduralisht për liberalizim të vizave në BE luajnë rol 3 aktor kryesor, Komisioni, Parlamenti dhe Këshilli. E tërë kjo procedurë mund të zgjasë 6 deri në 9 muaj. Nëse vlerësohet se Kosova ka përmbushur të gjitha kriteret, liberalizimi mund të na vijë më së afërmi në janar të vitit 2019. Kryetari i Kuvendit të Kosovës, Kadri Veseri, është pritur sot në takim të posaçëm nga presidenti i Senatit holandez Anki Breukers-Knoll, me të cilin ka diskutuar për zhvillimet politike në Kosovë dhe në rajon, për perspektiven evropiane dhe në mënyrë të veçantë për mbështetjen e Holandës në procesin për liberalizimin e vizave për qytetarët e Kosovës. Në takim me homologën në Holandë, kryeparlamentari Veseli ka paraqitur të arriturat e Kosovës, ndërsa ka kërkuar që Holanda të marrë qëndrim pozitiv në raport me Kosovën për liberalizimin e vizave, pasi, siç tha ai, Kosova ka përmbushur të gjitha kriteret e nevojshme. Kryesenatorja holandeze tha se në Senatin e Holandës, Kosova gëzon për krahjen nga çdo përbërje e tij,
ndërsa konfirmoi mbështetjen për procesin e integrimit evropian të Kosovës. Bashkëbiseduesit u dakorduan për mundësitë e thellimit të marrëdhënieve ndërparlamentare, ekonomike dhe diplomatike me interesat të dyja vendeve, thuhet në njoftimin e kuvendit të Kosovës. E dialogu me Serbim po shihet si kyç për njohjen e 5-së SBE-s dhe antarësimin në OKB. Kështu ka deklaruar zëvendës kryeministri i Kosovës Enver Hoxhaj, përderisa deputeti Ilir Dedaj tha se nuk duhet një marrëveshje me Serbinë nëse synimi nuk është antarësimi në OKB. Po thot se dialogu me Serbinë dhe marrëveshja finale saj është kyçe për njohjen e Kosovës nga 5 vendet e BE-s që ende nuk e kanë njohur pavarësinë e Kosovës. Zëvendës kryeministri i Kosovës Enver Hoxhaj në trezën me temën cilat duhet të jenë qasja e Kosovës ndaj 5-shës mosnjohëse të BE-s, organizuar nga Instituti i Prishtinës për Studime Politike, foli për rëndësinë e dialogut në procesin e integrimit të Kosovës në mekanizmat ndërkombëtar. Se ka një situatë që është një mundësi, një drejtare rejë mundësis për një këthes të rejë në raport edhe me këto vendet, që se ka një Kosovën, edhe në raport me antarësimin e Kosovës në OKB, pa dyshim që unë shë dialogën. Gati mos njohja nga këto 5 vende, është ka që ma rëndësishme në 2008, 2009, 2010, se sa është në 2018. Ndërsa kritika për institucionet e vendit për qasjen ndaj 5 vendeve mosnjohëse të BE-s, pati deputeti i kuvendit të Kosovës, Ilir Deda. Greqia në vitin 2008, thotë, ne nuk mundemi me njohë Kosovën, po ne nuk do të apërkojmë Kosovën. Të menja dhe thrasin Kosovën që ta apë zyrën për gjithën e ati. Dhe dhe gjithë ma vonë, a zyrë endë nuk është hapë, në fillim 2008 nuk u mërshin bashkon me e dërgu atje këtu në zveti. Të më thonë është vendimarja e Kosovare është shumë primitive. Duke folur për dialogu në Bruxelles dhe ndikimin e ti në njojen e Kosovës nga 5-shja e BE-s, Deda tha se kjo nuk e garanton asnjëherë njojen, sidomos të Spanjës. Deda dha kritika të ashpra dhe ndaj kryesisë së kuvendit, duke thënë se nuk po aprovon vizita zyrtare në shtetet të BE-s pa pasur ftesa, ani pse kërkesa e tyre është që ta kryejnë rolin e tyre në lobimin për ndryshimin e qëndrimit të këtyre shteteve në raport me Kosovën. Për dialogun ka folur edhe shefi i grupit parlamentar të PDK-s Memli Krasniqi. Ai ka kritikuar LDK-n për kundërshtimet e tij sa i përket udhëheqjes së dialogut nga ana presidentit Hashim Thaçi. Krasniqi në emisionin Politik ka folur edhe për zgjedhjet që si pas ti do të mbahen në vitin 2021. Partive shumë të koalicionit. Nën kryetari Partisë Demokratike të Kosovës, njëherë shefi grupit parlamentar Memli Krasniqi, ka kritikuar lidhjen demokratike të Kosovës për kundërshtimet e tij sa i përket udhëheqjes së dialogut nga ana e presidentit Hashim Thaçi. Sipas tij, LDK-ja që kundërshton këtë dialog e ka kundërshtuar edhe Isa Mustafën në kohën sa ka qenë kryeministër. Shefi i deputetëve të PDK-s ka thënë se as nisma socialdemokrate nuk ka qëndrim të qartë për udhëheqjen e dialogut. Ata që kanë, si më thon, privilegje politike pe LDK-s dhe në LDK, dhe që sot janë kundër krejt kësaj për çka po flasim, realisht që kanë edhe kundër Isa Mustafës, duke pas kryetar të partisë kanë votu kundër me qenë kryeministër i Kosovës. Tash, çka më thon më shumë? Një parti politike garon për me e arrit mbështetjen e nevojshme dhe të mjaftueshme për me udhëheqë vendin dhe institucionet. Tash në momentin kur ti e arrin në çështë niveli dhe kryetari i partisë tonë bëhet kryeministër, ti voton kundër, për mua kjo s'ka ndonjë kuptim. Sa i përket dialogut me Serbinë, Krasniqi ka thënë se kjo çështje nuk është diçka e re, për të cilën ka thënë se do duhet të dihet gjeneza këtij dialogu. Sa herë flasim për dialogun, unë besoj sidomos tash kur ka kaluar një kohë, ne duhet të kthehemi te origjina dhe te gjeneza e këtij dialogu. Sepse shpesh herë nuk e fajsoj asnjëherë opinionin publik, por veçanërisht politikanët, duket se po harrojnë se ky dialog ka burur si një obligim përmes rezolutës së Asamblesë Përgjithshme të Kombeve të Bashkuara. Në emisionin Politik, Krasniqi nuk ka dashur të flasë për datën për liberalizimin e vizave. Ai shprehet optimistin një gjë të tillë do të ndodhë shumë shpejt. Nën kryetari i PDK-s ka thënë se Kosova ka plotësuar mbi 30% më shumë kriteret sesa Serbia e vende tjera.
Kosova e ka përmbush 30% më shumë kritere se sa Serbia, Shqipëria, Maqedonia, Malizi, për liberalizim të vizave. Dhe ende nuk e ka përgjigjen e saktë. Dhe pritja jonë, me thonë drejtën, e të gjithve, pas demarkacionit ka qenë që prej fillimit vitit arshëm të na lejohet. Po, unë për vete asë njerë se këmë thonë këtë shifër, këtë datë, të nëzonë, pse? Duke morë mësim për të kalumës. Isaj përket koalicionit qeverisës, a i tha se ekziston një koalicion stabil dhe se zgjedhjet do të mbahen në vitin 2021. Intervistën e plot me nënkryetarin e PDK-s Memli Krasniqi mund të ndiqni sonte në Politik me Sejdi Demiri nga ora 20:45. Mbesim ende tek bisedimet me Serbinë ku udhëheqja dialogut nga presidenti i Kosovës po vazhdon të kundërshtohet nga disa parti politike në vend. Sipas Partisë Socialdemokrate të Kosovës, Shteti, kreu i shtetit nuk e ka legitimitetin që ta drejtoj delegacionin e Kosovës në fazën finale të procesit të dialogut me Serbinë. Partia Socialdemokrate e Kosovës vlerëson se kreu i shtetit tashim tha që nuk ka legitimitetin që ta drejtoj delegacionin e Kosovës në fazën finale të procesit të dialogut me Serbinë. Si pas nënkryetarit të PSD-s, Visar Ymeri, i vetme organ që ka legitimitet që ta bëj, këtë është organi më i lartë liqëvënës në Kosovë, Kuvendi. Legitimiteti fitohet vetëm nëse Kuvendi është njëkohësisht. Edhe organi më i lartë e që e ka përgjegjësinë fundamentale për mbi procesin e dialogut, dhe në anën tjetër është i përfshirë në këtë kompetencë për gjatë procesit të dialogut. Si pas PSD-s janë disa temat të cilat nuk duhet të diskutohen me Serbinë. Ajo është sfari, statusi Kosovës, pra Republika Kosovës është Republike Pavarë dhe Sovranë dhe do të mbetet si e tjilë, e dyta është integriteti territorial, teritori i Republikës së Kosovës është i pandashëm, e treta është karakteri unitari kësa Republike, e cila duhet mbetet ashtu si që është realizuar në kushtetutën e Republikës së Kosovës, dhe katërta domosdoshmërisht është edhe funksionaliteti i brendshëm i kësaj Republike të Kosovës. E mendimin se i vetmi organ që mund t'i jap dikujt legitimitet për ta udhëhequr dialogun, është Kuvendi i Kosovës e shpreh edhe deputeti i PSD-s Dugagjen Gorani. Cili e mërë për krajin e Kuvendit të Republikës, ajo është gjendje të na përfaqëson një legitimitet. Për ndryshe, gjatë muaj të kaluar, ishte tërhequr nga Kuvendi me kërkesë të qeverisë, platforma për dialogun mes Kosovës dhe Serbisë. Ndrojmë temë të informacionit. Komisioni për legjislacion nuk e ka miratuar në parim projekt ligjin për dhomën e posaçme të Gjykatës Supreme për çështjet në lidhje me Agjencinë Kosovare të Privatizimit. Si të papranueshëm, këtë projekt ligj e quajti opozita, ndërsa pozita kërkuan miratimin e këtij projekt ligji duke e konsideruar si të domosdoshëm. Me 5 vota ishin kundër, 4 vota për dhe 1 abstenim, Komisioni për Legjislacion nuk e ka miratuar në parim projekt ligjin për dhomën e posaçme të Gjykatës Supreme për çështjet në lidhje me Agjencinë Kosovare të Privatizimit. Kryetarja e Komisionit për Legjislacion, Albulina Agjiu, e quajti të papranueshëm këtë projekt ligj. Më përpara kanë qenë kolegje dhe për mua kjo është kogja problematike sepse edhe le hapësirat të korupcionit. Për shkak se shumë lehtë është të ndërhyjet në një gjyqtar të vetëm, sesa në një kolegj prej 3 gjyqtarve. Ndërsa deputeti i LDK-s Arben Gashi paraqiti problemet kryesore në këtë projekt ligj. Elementi i parë është ndryshimi i vendimorës, pra kemi pas një sistem vendimorës kolegjale apo kolektive, kalimin në vendimore individuale, gjykim individual, pra gjyqtari, a vendosë tash vetë për lëndër, nuk ka më një vendim kolegjale. Kurse antari këti komisioni nga PSD-ja, Frashër Krasniqi, procesin e privatizimit e quajti më të dëmshmin sa i përket rënimit ekonomik dhe industrial. Privatizimi nuk ka mujtë me u zhvillu në atë mënyrë që zhvillu në aspektin korruptiv dhe keqë përdërus, pa e pas kontrolin bi gjykatën dhomën e posaçmet. E pozita ishte ajo që kërkoj miratimin e këti projekt ligji, duke thënë se dikush duhet i zgjidhë mbi 20 milion që lidhen me AKP-n. Ne e dim se me 14 qëshor të i viti, apo të këti mujt kalumi ka përfundu mandati gjyqtarëve të Oleksit. Edhe ne duhet me kompletu ato dhe duhet me marë si progres institucionet tonët që pi marin detyrat
edhe pikrin obligimet e vetë. Edhe deputeti Nismë Socialdemokrate të Kosovës Bilal Sherifi e quajti të domosdoshëm këtë projekt ligj. Sa kohë do të merre për të zgjidhur gjithë ato, nuk e di. Mas 2-3 vjetë mund vinë përfundim themi edhe ky ligj nuk paska qenë i tutur. Ndërsa deputeti i AKP-s Shkumbin Demaliaj ka thënë se projekt ligji dhe AKP-ja janë të ndara. Ne më ka vendosim për çështjen e rregullimit, çështjet një gjykate që kam i rregullu lëmë të kontestueshme që vet kryetaria komisioni vazhdimisht të tjë 21.300 lëmë. Pas shqyrtimit në komision, projekt ligji do të dalë në seancë plenare më 9 korrek. Eulex, përmes një deklarate për media, ka qartësuar se pas fillimit të mandatit të ti të ri me 15 qershor, misioni evropian nuk ka më funksione ekzekutive në sistemin e drejtësisë në Kosovë. Si të tillë, nuk mund të caktohen lëndë për gjyqtarët dhe prokurorët e Eulexit, të cilët tashmë i kanë pushuar aktivitetet e tyre ekzekutive në Eulex, thuhet në deklaratën e Eulexit. Komisioni për zhvillim ekonomik po vlerëson se për gjendjen e rënd të krijuar në Telekomin e Kosovës duhet krijuar një grup i veçantë për të dhënë kontributin e vetë. Madje ata e kanë në plan që për këtë çështje të ftojnë për raportim ministrin e zhvillimit ekonomik Valdrin Luka. Komisioni për zhvillim ekonomik po kërkon që të japin kontribut për Telekomin e Kosovës, pasi siç vlerësojnë ata, është në gjendje të rëndë. Glauko Njufsa nga Lëvizja Vetëvendosje po kërkon që për këtë problem të krijohet një grup i veçantë. Fokus i veçantë do të fillon pas Telekomit të Kosovës, për shkak gjendjes që e ka ai. Dhe do të mbelemëroj që do të krijojmë një grup i veçantë, i cili mirë për ato. Po të shkojmë ai që më dot më prioritare për komisionin tonë, mas në qenëse kjo për organizatave ndodhet një krizë specifike dhe komisioni jo dhëtë me dhëmë kontributin e re. Memli Krasnici nga PDK-ja ka shfaqur idenë që një prej mbledhjeve të arshme tëftohet për raportim Ministri i Zhvillimit Ekonomik, Valdrin Luka, lidhur me postën dhe Telekomin. Fakt në ndërlidh edhe për protokoll. O është bëni kuve gjatë që na e në pajtu këtu me të tim, Ministri i Zhvillimit Ekonomik, bashkë me kërëshjetin ekzekutiva drejtore që nuk e di që lotin me ndaman të postës për problemet cilat i kemi trajtu edhe në komision, edhe në seancë që ndërlidhen me marrëveshjet të memorandumet që i kanë ndërmjet veti dhe që janë të realizume dhe që janë në për procedura gjyqësore për mbarimore. Në takimin e sotëm të këtij komisioni, Glauko Njufsa nga Lëvizja Vetëvendosje ngriti çështjen e mos lirimit të pronave të uzurpuara në veri të Kosovës dhe mos realizimin e qiras nga AKP-ja nga shumë prona. Përtohet AKP-ja preket qirajave, i mbledhë për shumë vetëm 1% të caktin e qirajave, qëta nuk mbledhë, që ka është të ndohë në qatë që nuk mbledhë, pëse nuk lirohë në asetet e AKP-s për shumë në verinë. Si përdojnë strukturat paralelet servis një në shtu të atje dhe apo integrua jo me marveshët që i ka në servis që shumë më në toko të jam i lirua të asetë të të veta në pjesën vërjurë të pësurë. Për derisa, antarja e komisionit nga radhët e alternativës, Mimoza Kusari Lila, tha se mungesa e qasjes së AKP-s në pronat në veri është si rjedhoj e çështjes politike. E pesë kontrata të rëndësishme si ajo për autostradën për Shkup, kontrata me pasaporta, ajo e Dardafonit, Aksosit dhe procesi i privatizimit të Brezovicës po konsiderohen si kontrata që i kanë sjellë vetëm pasoja vendit. Madje, qeveria e Kosovës është duke u përballur me konteste gjyqësore të cilat rrjedhin si pasojë formulimit dhe zbatimit jo adekuat të kontratave publike. Po diskutojnë për kontratat të dëmshme që zbatohen nga institucionet e Kosovës, e fokusin po ja japin pasojave që mund të sjellin këto kontrata të rëndësishme, si ajo për autostradën për Shkup, kontrata me pasaporta, kontrata e Dardafonit, Aksosit si dhe procesi privatizimit të Brezovicës. Alban Hashani, drejtori ekzekutiv i Institutit Reinvest, ka prezantuar një studim të hartuar nga ky institut. 170 milion potencialisht do të ishte dëmi në qoftë se këtë palë paditë do të fitonim në kontest me qeverinë e Kosovës. Lojmë i mirë është, apo i keshë, që bënë 65 milion po i hupëm.
Pra, në qovë se i vënojmë në perspektivë, këto janë ndikun dhe 5% e bugjetit Kosovës. Potencialisht në qovë se rasti i dardafonit vendosët prap jo në favor të Kosovës, kjo mund të rritët në 90 milion. Ndërsa Ministri i Zhvillimit Ekonomik, Valdrin Luka, ka thënë se problem është qëndrimi i karshi kontratës, për të cilën është bërë zotimi. Problemi këto, unë e besoj ma shumë qëndrën të qëndrimi i karshi asaj kontratës që ne vetë jemi zotuar. Që ajo gjithmona ka shartu neve probleme se nuk i kemi qëndru bëllë, ose të pak të njemi pajtë, kemi nënshru kontratë, ndërsa dhe të e ditë që s'kemi me arritë me përmbush ato kriterët të cilat jemi pajtu. E në munges të Ministri të Infrastrukturës pa Lekaj, lidhur me këtë qështje fjallën e mori zëvëndës Ministri Fehmi Mujota. U mendoj se kam pas pak defekt, nëse më thot të këfaj, në qasjen serioze në moment në kërëndon në rrimi që vërje. Unë e tha me kompetenzë dhe përgjërsi, po e tha në publikisht. Po të kishë mbaru mandati, ose po të që të isha edhe një mandat tjetër Ministrë, kontrata me Bektelenkën, Shkop, Konje, Lezi, zë ta kishte asë një dilemë dhe asë një defekt. Pse? Në kushtë të pyste, pse, më njëherë? Pse nuk do kisha kërku shtyrën e kontratës? Qeveria Kosovës është duke u përballur me konteste gjyqësore, të cilat rrjedhin si pasojë e formulimit dhe zbatimit jo adekuat të kontratave publike. Oda Farizmi të Kosovës ka reaguar ndaj vendimit të Agjencisë Kosovare të Privatizimit për dënimin e kompanisë Elkos Group në vlerë prej 1.3 milion euro. E pronari i kësaj kompanie, Ramiz Kelmendi, thot se po shantazhohet nga drejtori i AKP-s. Vendimi i Agjencisë Kosovare të Privatizimit për dënimin e kompanisë Elkos Group në vlerë prej 1.3 milion euroe kanë gjallur reagimin nga Ode Afarizmi të Kosovës. Kryetari i bordit të kësaj ode, Skënder Krasniqi, ka reaguar ashpër ndaj këtij vendimi. Ky vendim jo vetëm që po dëmton Elkosin, por po dëmton edhe shtetin. Po dërgon një mesazh të rëndë investitorëve të mundshëm për mundësinë e dëmtimit të kompanive të tyre si pasojë veprimeve politike. E pronari kompanisë Elkos, një herësh deputet i kuvendit të Kosovës, Ramiz Kelmendi, këtë dënim e ka quajtur të rënd për kompaninë që ai drejton. Madje ka akuzuar drejtorin e AKP-s, Ekrem Hajdarin, se po e shantazhon Elkosin. Zdo herë ka të ndue me e shantazhu dhe me dëmtu Elkosin për mi favorizu firmat e familjarëve të vetë që i ka dhe firmat e disa njerëzve që kanë kërku për i ti me kryu sankcione dhe shantazhën të Elkosin dhe tash përsërin e këtë pozitë. Për ndryshe, ditë më parë, Agjencia Kosovare e Privatizimit kishte njoftuar se ka dënuar Elkosin me gjob prej 1.300.000 eurosh, me arsyen e mos përmbushjes së kontratës për firmen Famipa nga Prizreni. Ndrojmë temë të informacionit. Plani operativ identifikimi i fëmijëve në situatë rruge si viktima të mundshme të trafikimit, realizuar gjatë qërshorit në gjithë teritorin e Kosovës nga njësit e drejtoris për hetimin e trafikimit me qenje njërzore, ka rezultuar me identifikimin e 86 fëmive lëmosh kërkuas, prej tyre 58 nga Shqipëria dhe 28 nga Kosova. Në një komunikat për media thuet se për shtetasit Kosovar, në konsultim me prokurorit për kaci, janë iniciuar 15 raste keqtrajtim apo braktisje fëmijës kundër prindërve të fëmijëve lëmosh kërkues, ndërsa shtetasit shqiptar do të trajtohen bazuar në ligjin për të huaj. Të gjithë të identifikuarit, fëmijë në situatë rruge kanë qenë të shoqëruar nga familjarët e tyre dhe të pajisur me dokumente që kanë vërtetuar identitetin e tyre dhe lidhjen familjare, ndërko që asnjëri prej tyre nuk ka rezultuar të jetë viktime trafikimit me njerëz. Zbashku për mes një kumtese për media i ka bërë thirje Ministrit të Arsimit, Shqyqiri Bytyqi, që të ketë kujdes me mësimdhënësit të arsimit të mesëm të lartë. Kjo sindikat konsideron se antarët e tyre të punësuar në arsimin e mesëm të lartë nuk janë fajtor, pse nuk është dhënë mundësia e as hapësira për të vazhduar me ngritjen profesionale, pa shkëputje nga puna e për të arritur titullin master dhe prandaj pa u akrijuar në mënyrë institucionale këtë mundësi, si u veprua me ata që kishin shkollën e lartë pedagogjike,
nuk mund as të mendohet nga dikush që atyre tu vihen në pikpyetje vendet e punës, në të cilat janë me vite e dekada. Zbashku ka thënë se që në fillim të ka alarmuar ministrin Bytyqi lidhur me këtë çështje dhe ka kërkuar nga ai që të veprojë dhe shtyja fatin që ka përcaktuar ish-ministri Bajrami dhe të obligohet Fakulteti i Edukimit që të krijojë hapësirë e të caktoj kuadro adekuate që do të punonin me gjithë mësimdhënësit e arsimit të mesëm, që nuk janë më të vjetër se 50 vjeç në mënyrë që të gjithë të kenë mundësi për ngritje të duhur profesionale. Komuna Prishtinës dhe Agjencia Turke për Bashkëpunim kanë nënshkruar memorandum bashkëpunimi për realizimin e projektit të rinovimit dhe pajisjen me inventar të shkollës fillore Elena Gjika. Drejtues të TIKAS nuk kanë bërë të ditur shumën e projekteve të investuara deri më tash në Kosovë. Komuna e Prishtinës dhe Agjencia Turke për Bashkëpunim dhe Koordinim, TIKA, kanë firmosur sot memorandum bashkëpunimi për realizimin e projektit të rinovimit dhe pajisjen me inventar të shkollës fillore Elena Gjika. Dorën që jep, dora tjetër nuk duhet me e pa. Kjo ishte shprehja e drejtuesve të Agjencisë Turke për Bashkëpunim dhe Koordinim, duke mos e bërë të ditur shumën e projekteve të investuara deri më tani në Kosovë. Ne kemi një kulturë që dorën që jep, dora tjetër nuk duhet me e pa, që do të thotë për ato shuma që kemi dhënë. E me këtë rast, kryetari komunës së Prishtinës, Shpend Ahmeti, bëri të ditur se do të rinovohet komplet e gjithë shkolla. Sot këtu kemi nënshkruar një marrëveshje që ka të bëjë me arsimin, me përkatësisht me shkollën Elena Gjika. Elena Gjika është një prej shkollave më të vjetra që i kemi si komunë. Mirë po, kisha me thënë, përveç fakt që është me vjetra, ndështë ashtë ka qenë në gjendin më të rëndë sa i përket infrastrukturës. Kemi hasur në bashkëpunimin dhe mirë kuptimin e TIKës për të renovuar krejtë këtë shkollë me bashkëfinancim, po e them, ku pjesën më të madhe të renovimit do të ambarë agjensioni zhvillimor, ndërsa ne do të bashkëfinancojmë një pjesë. Optimist sa i përket të rinovimit të shkollës u shpreh edhe shefi i zyrës TIKA në Kosovë, Hasan Burak Seran. Ndërsa i pyetur rreth largimit të fotografisë së Skënderbeut në shkollën Elena Gjika, gjatë restaurimit të mëhershëm nga ana e TIKA, kryetari komunës së Prishtinës, Shpend Ahmeti, e ka mohuar një gjë të tillë. Ajo nuk ka qenë saktë asatëherë, besoj që është qartësu shumë shpejt, që në asnjë mënyrë TIKA nuk i ka hjek asnjë fotografi të askujt. Ceran, nga ana e tij, nuk ka dashur të prononcohet lidhur me këtë çështje, duke thënë se për këtë foli kryetari Ahmeti, ndërkohë që ai nuk ka bërë të ditur as shifrat e shpenzimeve të investimeve nga ana e TIKA në Kosovë për vitin e kaluar. Të ndëruar shikues, kemi arritur në fund të këtij edicioni të lajmeve. Për më shumë informacione, vizitojeni webfaqen gazetatribuna.com. Deri në takimet tona të radhës, mirëmbrëmje.